Turi 72 ciklistik i Shqipërisë ka nisur me garën e prologut një Giro Circuit tek Crystal Center e Kthim. Fituesi i kësaj gare ishte Besmir Banushi i Apolonisë, i cili dha kohën 14 minuta e 29 sekonda. Në vendin e dytë u rendit Ylber Sefa i Kosovës dhe në të tretin serbi Marko Stanković. Në këtë aktivitet marrin pjesë 40 ciklistë që përfaqësojnë 11 ekipe nga vendi ynë: Apolonia, Vllaznia, Teuta, Flamurtari, Bureli, Pogradeci e Tirana, dhe vendet fqinje, Kosova, Novi Pazar dhe Macedonia. Si pas itinerarit të përcaktuar nga Federata Shqiptare e Ciklizmit, turneu do të shkojë në Shkodër, Burel, Durrës, Vlorë, Përmet dhe në fund në Fier, ku do të bëhet mbyllja e këtij aktiviteti. Të pranishëm në ceremoninë e hapjes së rrethit të 72 ciklistik, ishin drejtori i sporteve në Ministrinë e Arsimit dhe Sportit, Vladimir Gjonaj, dhe presidenti i Komitetit Olimpik Shqiptar, Viron Bezhani. Aktivitetin e përshëndeti presidenti i Federatës Shqiptare të Ciklizmit, Skënder Anxhaku. Merita të gjitha, merita.